Dy të rinj shqiptar janë dënuar me burg në Britani pasi u kapën me sasi lëndë narkotike të llojit kokainë. Gjykata ka dhënë 8 vite burg për Irgert Shehin dhe Arnis Rizahin, të cilët u ndaluan më datë 15 gusht të këtij viti. Gjatë kontrollit fillestar të policisë në makinën e Shehut, u gjet kokainë ndarë në doza, e cila ishte bërë gati për shitje. Droga e gjetur në makinë shtyi policinë të kryente kontrollet në banesat e tyre, ku u zbulua edhe një sasi tjetër me kokainë. Sasia e drogës së zbuluar nuk përfundon këtu, pasi policia gjeti edhe një sasi të konsiderueshme tjetër kokaine, e cila ishte gati e peshuar dhe e ndarë në doza të vogla, gati për të shitur në treg. Nëse do të arrinte të shitej në tregun e zi, vlera totale për llogaritur e kokainës së sekuestruar ishte midis 3000 pound e 540 dhe 7080 pound, ndërsa u sekuestruan edhe rreth 5000 pound cash.